Aja dhe dhe papa. Jo, jo, ka pa. I mëra qafar. Ta është e thunim që t'garë. Mirë, ja pa shke bo. Valla njemi edhe po, u kënoj që të bo se fa. Valla, ajde bre, se me ka rrëk të kërën lakë, thurim ka të tue. Po në nënë të shira ha. Aaaa, ta bulgji është ajë qerime, emni për e nisë. Po, po, nuk duhet më bu me gjithkan. E valla, njeve sa nëjë po thue, s'ki djelë. E ta i dhe për i thue, mu po më thue s'kam djelë, da ti për du t'je burri mirë. Sjena djelë me hu. Ajde. Hajde, mashallah. Shkojmë për shpijet të dobë se edhe më që zonë. Kullë e ngrume. A, më zvetë. Hajde, Bob. A, më njëtë. Dalë, dalë. Hajde, më zavim, hajde. A, mund të më të atim. O, selam aleikum. Aleikum, selam aleikum. Këshini, Allah razu, Allah jesi. A, mund të. Që ka dole, vallah. A i mirë si e? Allah razdojnë dhe jetë, që mi si jeni. I kem do lafe të qka pak me ty. Hajde, shkojmë në nërë. Por hajde ku, hajde, pri. A ke bëne drua, mi? Do lafe, në mi në pregati, në. A një shqyë, në. Hajde, kadal, hajde. Kjo boba më bërtet muhët me që zastujet e vesi në eshkur. E, pëj. Edhe këta pleshë, vëllaj, për po pleshën po rakacin. Hajde dhe dhe. Po, po. Hajde që po shkojmë nëti. Jo, mërë nëti, jo, që të përshëm të kovani një bëllë. Po, dhe lëmë. Që përmi dhe pasasia, bo? Pasasia, që tu se... Vina dhe dhe të unë gjim që të. Po, përse të shkojmë nëtë, amit? Jo, që që tu se... Po dërtuha, pak sutruha, ta da johë nësë pjohë shtuha. Ej, bismillah, Rahman Rahim. Po që shini mërë djenë jo? O, Allah, i nëmë. Po e jini. Merhaba. Merhaba. A jesi e. Allah razu, Allah jesi. Allah razu, Allah jesi. Merhaba, merhaba. Po u lëtha që shini ja. Që atë e një gardë dhe thurë me djohën, që atë e pak se po jenë të gjutë këshive, do domë me dësë po më një bojmë ka të nërëta. A një beresjeti zë puna halal Qështë një anina? Valla, një fare, nëmë. Jo, rabë shë sërë. I do t'i mirë jemë, që nështë jemë ratë. Me i dore, qështë një, qështë po shkani? Një fare, nëmë, mirë. Jo, rabë shë sërë. Mirë, mirë. Po ju a ini? Valla, e gjo dhe numër që shtë. E tu keshit që aty ku garën ku e thotë. Që e sotë e një qajrë? E kom një mulli me shqit atje. Po e kom po, valla. I më kështë thujet e qeremide pak. Po, valla, kom me shqit, po së të di, sa kështë vetë me shqit. Për hajë këftë. Inshallah për hajë. Hajë poqë, hajë poqë. Po gja në vëllion po, së di a është me nej... Valoj thonë... Menea me nej, të losha me nej. Jo, jo, jo. Së kom barak shumë. Ajë që i blenë thonë, fitën ajë që të shetë Allahu Alem, thonë. Nuk e di, thonë. Që jo kësë me të bunë për hajë, për që i djollit mi mërë pore t'i kom shpi, e një këpore për t'a dhonë. Ani, ani, inshallah për hajë veç. Sa për shetë e mi gjadim? Valoj, që di tash, sa me thonë, lirë për dhonë, se nuk po ka kush e këshirë. Ajë dënë punëtor dhe mullinit, dënë punëtor dënë. Dënë valoj. Dënë i qarit dënë më konarë. Pesër e pejtina, jemi shqyër zatën dënë. Valoj, në e shqyër po, po arë koha me hjekë. Për hajë këtë. Djetë të ane, du me hjekë. Sa ka gjokë, për hajë këtë. 10 banka. Më s'posht të i farë të lashe. Jo, të lashe s'ko, po... A i vje mërzi kujna që e mëra unë? Jo, si vje mërzi, po pak ka mishterjaj më blumë të, e që ata po të anë lirë, se pak ka mishterjaj. Po, më blumë, po i miran, regullan, 10.000, kështë në të anë. Bua për hajrë. Bua, hajrë paqë. Shola është hajrë. Amin. Shola... Për dy portë, shola. Për dy portë është. Amin e shola. Për hajrë. Me njerë kushti. Po, me kopora... Qitash, po ta bjem një kopore... Ko gja mira? Po s'ti vanuj mas tirat, quti shka në sanak, e merma një kopore t'ja dho, tirat të nek qysht e lom, i shes kijet atë diçka, edhe... I qërë jo t'i dita, i qërë? Kut jenë vodet, i e i sigurt. Ane, ane. Po gjithë, na kushesin ka pakore, livode, male, mulleje, shpija, troje, ka pak i kem të të lashe,
lajmruhëm dhe në mahalë që nuk e bu mira e ne gne qato pa për pritaj. Jo, kë nuk ka farë verë. Ishallah. Farë verë, s'ka se... Ishallah dhe t'i poreve o shë hajrin. Amin. Në për më të bo mirë, se jë më të bo diska se jo, nuk ka të lasë mullini. Aj prune. O, bo, qëre. Bereqet i zutit, falem njërës. Mik, si tu i kije një kopore. Hajde hajrit ku? Hajri një apafsh, tirat. A pe i njëhem eq? Jo, s'pe njëhem, po besuem se t'njeta i mojmë. Fort edhe kem besë. Mirë ke njëhe. Besën e kem edhe po besoj. E, mirë, për tirat net, kur qitën kje? Po, një i muaj ma shumë t'i banoj. Hajde hajrit ku fjarat. Ja pafsh hari me gjatim. Hari një pafsh. Hari poqi. Hari kuft. Hari poqi. Izan. Izan për zotit. Izan. A të imaj me gjatim? Po, po, një bon pak. Mere kryden. Po, po. Sëmë? Bitën e mjetë. Ola mërët kuft. Mërët pash. Më në halal. Më në halal. Zotu në ruft. Me gjatim. Në e bën halal e në erat kuft. Falë një shumë. Ja po fshihojnë. Hajt pash, falë një shumë. Bitën e mirë. Selam o shkujve. Falë shumë selam. Selam e po që t'i zhjot i bitën e mirë. Wallahi mirë, baba, që letëm qatë më dhikë. Hajt e gjallera. A mujte. Ka dalja, u leo dhe shkemi gjallë dhe. Po, o bom, na më dhikën e vlejtëm. Po, prajë. Po, mësë ma zetë e lo shfehmija. Mas i konë meqë. Jo, mërë se... Une... I pritaj aty në të lasheve, po nuk është në kështu zdoket që i jetë hatëri shumë. Edhe mas mirë është në kuvenë, në to, na koporën e kemë dhonë, edhe u jem hazisë, edhe kërkujna zdoket me i konvenuë punë të këqia, bëllë i kemë të lashet, kështu. Dhe shfemija burimir është mirë ndesh ma mërmenja në emën zëtë. A më dhe me gjatë e më duhë me vetë? Po ma si na jeme nga le para fehmije, ma me në e që tonë se bënë fehmija. Veç bolë që e në hronë e ka. Sa u gëzova, pa ku mërzita, po apet ka marë e mirë, se zdo sen që e ofize bilila për hajrë, hajrë ka me jarë funë. Amin i shalla. Dhe lem, falë babë. Që t'il shëzion, u pekalli duhan që tu, edhe hajde ka dole. Ani babë, mësë ljavë. Po, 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 po,
Ja, ba, a je mirë asu si një vëllohi zdi që me thonë sërë, beli si jam mirë sërë. Se rënë e kom një vetën diçka, diçka... Bleçnija që të i kohonë. Dhe jësë diçka fërtë rënë jem një, po shko me na, dhe unë që aty të vrejla sërë, pëtërte në ashtë apak. A, në që po që vërë. Pre s'ku hëmi tru, hajde le më s'kretë. Jo, jo, s'kretë a i bo për ty. Hajde tru i tru. E, qakim. A, vëlla, bo, vëlla, të kufëci... Po, bre, po, të paske të zihu në fërë. Pak me morë pak hajtë pasër, se po, shtarë po i e, shtarë dhe lepë, të i të ujtë në hië në vëtë. Hajde, më shpërët, hajde, të ujtë zote, hajde, le. Ma po vjen. Ja, ja, veç kalzaj, ma se the që azja dhe dhe në azja do këtë bo një pazar në rinë. I kalzaj? E, selam ashkve. Selam edhe ti. Selon ta qaj Roma, Bob. Dhe ma e kishtë të mullin dhe në haqis. Kërë? Qa shto më tha, kishtë një të bo laf. Au, bo në kesh ka kam. Pa lo e kesh, bo, po.
Kështu i njëra... Pa që është mirësit më lëjnë, pa ta kemë në në meza, neve në kjero aje, jë marë dhe me marë, kush është ajë që e ka marë? Pa, o e mo, pa që të tha në zishtë. Mas beta? Pa, o e beta e për me një diska. A, u që në pas ka po. Bëll, kesh ka ka po. Tët në kemë e ronë bëllë, pa shra zotin. E, më e bob që a pas fundë një. Për këtu të pas vetë kretë. Dhe, në hajtë. Këtë në marë. Ajme, pasan një e bore. Ale dhe janë për dalë për këshirëm të e më li qka po Ane po për në Se Maraku së më le me nejtë më për me li qka po bëhet marë Shola dhe lëharë ke marë punë Po dhe marë punë shke kështë për shumë Për herë s'ka ka një dhe që shola në shapej Në ashtë ta për thamë tërhiset për i fjallë zvete Për shola më në dhe me të një Hajde kësë me të pashkuj Djali mirë. Pa e mirë. Edo. Që shije? Qa bo këtë? Valla shme apje që të më dhije e edhe pak me që stote me fshi pak. Shmere mirë liku, shkall me bëjkë me liku. Po dhe me gjademi ka ori ka thonë bëjkë me liku. Ka ka vetaj që ta ka shi të kje të liku. Po ti te kjeri, që ka të pëse me hi më liku këtë? Po të joni, te pëse me varën ku kam këtë në mesë. Po na jeve nali pate ishte. E që ke ori qka është këtë? Po rrëtëm rrëtë kem të në. Po kjo mu edhe maj vjetër më njoj njerëz dhe krejtë të qysh me ori të këtë? Me gjatëm hon që të ku vetë. Po që ku shumë i zatim? Po ku shjetë me të vetën? Qysh atë? Atë më letë. Po ku shjetë me të vetën? Hajë të shjetë e bomba një. Ai din sus të shëm rrethë mollinë. Po. Për mia me djalë. Shi. Ha të shkojmë. Hajde. Hajde po. Kemë vota, hajde. Po po. Bela do na merr më ta. Ta duhet të mbuj të shumë ana. Edhe për prontuën e kemi. O Hazi si je? Allah razu. Na do la jesh në shije, se nam ju shijete. Kur çat problem po. Po Hazi po ja hi keç atë, se ai molli ju dash më vet mua më. Po sapo se më katon në kishim rresh. Ne po bëj sapo po ju i hi keç atë. Ta trit nuk po nguaj. Po do të më nguhe, ty do të më nguhe. Sa ja te na hashin. A pa orën ku kam për skajt atë? Po. Qysh me lëshun atë mundi? Po ka që dhe... Ja unë pe ati i tje i atë. Unë po bëj sopër pa ju. Kom në dojnë kësë... Hej, sa kisë bje? Më më qënë! Se patë vrosë me lëshë. Allo e bob, në kanë qimë të lëshë. A e bëja që e më rejnë i bob. Unë e të shakon... Na me lëshu hisë se jemi drejt në prënë të unë. Na s'kem ku shkojnë për të asaj. O kryu kje punë, unë e vra, si s'pës të anjen ty. A e lëvë? Opa! Nëma, jo. Jo, jo. Qëshia? Valla, i nëmbre, nëmë. Qa i ki punë? Ty vej fardore, nëmë. O, me gjademi në ronë, belej me fehmin. Mo bre, mo qa pa shë zëtën. Jo bre, jo. Ka thonë ku me të avro bobën. Po pse bre? E thash, hajde pak halëzit bobë, zepi pak, gajet se fërta të mërzit. Po qysh, mo bre, s'kam kalëzove. Po valla, a shkëm se hëna? O, po unë e lëvë punën veneve, po se t'jam u ndreqi në esense. Po shkëm ma pu qyrkën. Po ku e kje? Qyrkën e këm donë virën, pëmë që t'i se hoqa s'pa mui me punua me qyrkën. Kama pas ka konë bre? A shë zëtën bërë? O, s'kam kalëzove. Në valla, he. I shalas me vret valla se valla. Me si t'jon. Hajde, po shkëm dhe grida të. Po ti thej ju. Shkom besu, u beqe bonë në aja të. Bo, ma ma barë, u lëllu dhe në të të. Që boba, që të këpa? Që të e? Hajde dëmë, hajde. O, selam aleq. Aleikum, selam e rahmetullah, epja. Po që shë jemë në burë? Allah razu Allah. Allah razu Allah, epja. Epja, që të epja. A hajde hojë të kuft. Merabo të kuft. Merabo, merabo. Që shije? Valoha që për nani. A mujdule? Po mirë, mirë. Ka qua fjallë që stalo, një farfehmija. O, shbret ka qua fjallë, po, unë e kom qitë. Pina morë veshke se me ta? Vëllohet, po, po, unë jem haqgjie dhe kërkujna nuk i ka hije për këtë dynje, me më vrojë, me asi, unë jam për me... Jo, jetë vjetë punët e vrojëse, jo. Vëllohet, fjallë ka qua, edhe bëllë, po, jam të umërzit. I flasë atina, unë.
i flasë ati në thëmë, ruje se na e këna bo pazar që shduhet. I shola fungë një vjemore. I shola ves, po mi e mërdi që pas ka po dhe fjolla. E pas ka qitë dhe fjolli, pas ka qitë. Ka qitë dhe fjolli që stalo. Me, kuro kysmet, nuk e vanëj, në ashtasët se im pjok e mdo nuk pëmuj në ashtasët. Veç për të nesë nuk e qëj, këmë më shku mi monja 4-5-7-8-10, e këmë i shku mi unë një nëtë që pas ka bojë, që pas ka thonaj, edhe këmë i bori gjë më ardhë të marveshja. Ishala. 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 Ishala, ishala, veç, keqë pas ka bojë shumë. Oj, që ashtu ka para pove. Se me këndi që ka shqibja unë nësa kësha shqibja. Jo, se kje fojnë ti, se kje fojnë ti, jo. Veja, ka që fjollë ta shullëm duhet ja më mshilë, ja duhet më rrujt, ja. Jo e pa marrë veshën e me fihen, ti një rrimës, mësë dhe një efort, rrimë rena një. Faleminurës. E, mirë në veshë ta, ta qeni gjevapune, s'kam tha fiha. Se nuk e lonë asë gjokit këtë punë. Ane. E izën. Iza pe zotit. Iza pe zotit. E për... Hajde, këtë punë kryë mas qështë e. Tolo zotit po mirë. Amen, amen, amen. Dhe amor, ditën e mirë, ditën e mirë, përna halal, jetë mirë, amin Allah. Nejra të këftë e selam oshkëve. O, baba e ljohë. Jo, jo, ka pa, ka mutë ti. Valla, ka dhali, për tjela që mi gjendim. Ma në të dollohë që... Ka e liku. Ta pëtoj babës më së mërzit, se a e tha dhe ty, se fehmija nuk ta bën atohen. Se bëllë kesh në ka këmë. Isho, Allah, që është të bëllë. Bob! O, Bob! O, mutë, isho. A më në të lukë dhe birë, zohën të e më falle, e më së mërzit. E, papa, që është në ndërë kjo ja? Rënë në ka kom. E mërë me gjaqerim që në ndërë. O, më nësh, kjo në ka ndërë. Mirë së bërë për këtë vinë, për të kështëratit vinë të ndërëdhin, dhëtë me bërë sabër gajlet, se pas sabër s'ka kërgjë. E këtë e në caktimet zëtit. Salamu alaikum, burra. Alaikum, salamu. Hajnë ljo. Ka fa, hajnë bu. Që si, ma që qëshin? Biri me ramë. Merabon. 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 Më nëshë njërzija në të buhe, për vërën, apo për kërën. Nuk e nërë tamë. Fehmija nuk ardhë. Parë fehmija në vërëm, unë babë nuk e vërëse. I qënë selam fehmis, tuj ka thonë më nishi, marë në vërëm, atëherë e vërëse babën. Izën në përshkaj për i tregaj. Shko ka të zëj me herë. Izën bura. U izën. Selamu aleyküm burra, hayne sar seyni. Şlere ne burra? Hayne mire burra, çüşeyni. Merhaba. Merhaba burra. Merhaba selam, çüşeyni. Merhaba burra. Hayne, vallahi ka dale. Yeme gayret. Nere pa duhet me burra. Zot yu laşlar. Kursusun e zemet. Zemet pasur. Edhe mu neshte djali mirë, shalan zemet e. Allah është për bleshkin. Vallahi, në ndodhe kje punë që është në ndodhe, se razi si mi kanë, se gjithë mirë atë kemi pas, po qa kemi pas, qka takshirat e më sheft, gjithë ka thonë pleq ashtu. Na po qëmë, për vërësën babën. Allah e ramet pas. Amin ja rabbi, edhe të palme të kemë tre mujdet me ta pleq, me ta bezillak. Sa dalë zot jo po. Amin inshallah. Tre mujë ditë në duhe me të pasë të në kanak, me më pritë pa me të pasës. Shohat e më njerështë, djali mirë, ka është faqe bërë. Me njerë ka fështë. Qëllë, mëse dhe kemi shumë të vërët edhe. Hajt. Hajt dhe qëri me dhe. Vojdo më burra.
Merhaba koft. Merhaba. Merhaba. Munir si si hoş. Miriam. Ne gayet. Po dohet mu mojtë gjysh. Dohet mu mu. Po fort. Fort e paq. Amin inshallah. Inshallah po gjenet bura. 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 Inshallah Bol në ka kohën, e shtirë është ke jetë, po falë njërës dhe për juve, e shala u këthej me gëzime. Na jemë bashkë. Amin. E njërë me na unëvizë, musë më gjithë. Gjithë e për zërë, gjithë e për zërë. Gjithë e mirë. Hajde me të mira. Gjithë e mirë. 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 Nuhë më të shtire. Kje jeta ka kasi që ke cigare. Qa të bëzot e emër, po ka marrë punë e marrë, që të një. E shtire ka ka. E izëm e në adhëm njëve. Izëm për zotë. Izëm për zotë. Me të mirë me që mula. Me të mirë rëshit. Me të mirë me të mirë me të mirë. Me ditë mirë. E ma gajrat. Pesë hëtë të ma pesë nuk i e. Gjokun me afol nuk kam. Ma havra babën. Ike rjetime mi kalon vlat. E basa qërim fal njërës për teje. Edhe për basit ra. E për vlazin vlaku që i një ardhë. E më këni një mu këtë tre mujtë dit. Inshallah u kthejmë e gzime. Po. Qa me ba? Më nesh. Kjo e qa fa të thonë. Këtu janë kaderën, takësi ratë është i mëshërë. Këtu ndodhen, mune me ndodhë gjithë kujna. E, besë, ndodhë më dhonë se burat, dhonë besë. Besa nuk likësën. Jemi mësliman, jemi besimtarë të zotit, e dhëtë me basarë të këtu ndodhë. Qatë vim për zotit, hajtë e shërë, dhëtë me basarë përse nuk jemi shka bojë. Goja të lumët. Besën duhet me dhonë edhe duhet gjakën e basë një falë. E vërtet është? Se e ba në manet në dyje e mi shkiru babën. Se dhe baba nuk është për mës me dhonë besë edhe nuk është për mi falë. E me falë gjakën e basë e shlirën babën ki e fitim në dyje. Po dhe duhet me liru e ta gjaldë se asta nuk e në konë për qëta. Për të mune me ndodhë gjithë kërëna, ta kësi ratim shëpë, e bënë në burë i fërët, edhe vesh një falë gjokë. Shtirë është? Shtirë është, në këta baka Allah se prënë. I vjetër, i rije, i mëqë me jesin, thmije, e leshë pimë, për zëti ka njërë kretë me thmije, me kretë, me neve, e për hatër të zëtit, mas poj dhëtë përpunu për hatër të zëtit. Edhe të naj, vjenë rene për hatër, qështë njëse dasha mirëve. E ata s'ka dhvim me të thonë gajret e me t'i fërës t'jo fjallë për mirë, ata e kanë për të mirën tonë. Goja t'lumët, basi qërëm. Duhet më bo buri fërë, edhe me falë gjakët se të të skatërë. Edhe me lirue ata që u ka konë taksirati. E gjakën që thërë zhinën, Pajtëm me gjenë falja gjakën, ma Allah është për blevë, për i zatë zotin, fishtë e për zotin, e bërë në bërë i fërët. Që të rëkje për e me, e... Gjoja të lungët, e ishala edhe për te edhe për katunit, se baba i bërë në 76 vjetë, e këdhe në qabe, e shkelja të venë, e që e vërasin për një mli, për një mulli, e për gjashtari të hëkë, Para pëhmis jemi konve në liktu në katun, e kemi pos 60 arje këllë më këllë mullinit. Me ta, aj një arë, sa të rruha, ma vrojti babën. Po, qysh më ka ba, jala për e nisë.
Me shpikta se kësha prit për fëmijë kur, se edhe thmija e kanë rrugjon me ta, e kemi pas tenme, jenë nardhë e jenë shkue, ndekën darsëm, po kështë nga pas ka arë funde. E për të thash jetë saktime, që qëtë ditë më kënë i knasin që ja kam rri mundësia e i me baba shku në qabë, e ka kry haqin, e ka kry atë obligimet që i ka lënë zëti për këtë dyja me i me krye. E të do të më kënë i knasin që i ka pas kusht e të ke que, e orë puna sa se fare takserati. Të ndodhin. Nuk mund të më thonë ndodhi veç mua, kjo mundet me ndodh gjithkohë na. Inshallah si ndodh, po dhe mundet me ndodh. E ti për me respektuar babën e në pasë dal babën, do të më fal gjallë. Besën e ki, se do mbaj apo ty ben e la mas në llok. Kjo është po. Allah është për drejtë gjallë. Amin inshallah. Po ai ka më ndëjt në pushk, nikot gjallë. Që dy vjetë u banë, të janë dhe e fëhmija, të baneja, e miru një mire që hëqa, edhe magja po pakohët. E, mahram, s'ka vnu kush ma prej që të nej baba. Aleikum selam. Ai mira ma mujte. Ma mujmosh. Ta do. Sa ke pun qysh? Aref. Aleikum selam. Ma mujte aref. Rom, se sert mëna apo? Nuk pa kemë kohë monesh. Se ra kshom me hinë, po se imi na ka sur. Ne mbledh burrat e katunit, po doin këtë punë me pjesnuar dhe me mbyll qysh më së miri. Juve Zoti ju rutë opaft që keni marr këtu pe katunit e poshtë. Pa bë Allah me një djalë miç që kam edhe me atë nom plak. Gjakun me afor nuk moj. Selam i bën qerimit e aty në burrav. Nera thuj u këfë që një të buhe për të mirë teme. Po i shduh mu të buhuj pa ma vra babën, si ku më thonë me gjithë dem, thash amanet, thash këtë pun, thash më ma kry, me gjithë dem shumë më nuë, edhe i ngratish, këtë gja pa qef, pe që ma ka vra babën, këtë gja smutish, po baba ma ka lanë amanet, po më dohet për ni, dhe amanet për ta lata gjakun me ma falë. E aty alë kur të menejt babës, baba ka përsa këtë këtë katuni jënë. Po me emën të rënisë, faqë e falë një shumë për juve. E falë bërës nekë. Natën e mirë. Natën mirë. Zëtu patë e rrugë. Në vim prapë ma vonë. Jo hajde ma vonë, unë e bëjë laf, saj djallë është dykon dhe drutu sharrice. Edhe bërë e më rriti, e bëjmë laf, e shala është hajtë. Natën e mirë, arif. Falë mirës, natën e mirë, selamu bëjnë katunit. Show off.
Unë vjen, një qartunë se balë që dy vite, dy partë kanë hek, kemë me, pa përnurë, pa, gjanurë. O, Munesh! Aje, kësa da bure fort? Aje, në kësa da bure. Aleikum salam, mujte! Mije qyshjera, mujte! Mije qyshjete! Aleikum salam, mujte! Mije qyshjete! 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 Mije dhe kum bo njetë me a falë gjakën. Shtirë kë ka përt me falë gjakën, po e di që kum pas babën edhe haqji, në ndoj dhe këpar takserate, haku i familjes edhe për shpirë tina që u kon haqji dhe kanë respektu këtë katun, në kanë erume, falë i këf gjakën për këti momente. Ka është faqe barë, nërës? Ka është faqe barë. Pa nërës. E bërë e fërët. Mosë mërzet. Maj fort është aj që forte, aj që vetë. E vërteta. Ram, falem njerës me juve edhe për gjithë ka tungë që i interesu për këtë punë. Unë e veç për i bëjgati desene edhe për marrë kallin me shalën e me këtë djallë migjës e për nisëm. Si kur me mra havaja mi krye, qaqë rëmë u dhëtë këtë punë, ju këfshin faqe bardhë, e i shalla ja u këthejmet mirë familje e haqis. Këfshin faqe bardhë. Allahu i shumë lef. Amin e shalla fa një shumë biju. Izëm. Izëm bi zëtë. Latën e mirë. Hale. E doku nuk e që lartë e bjë lënë qëtash. Të pritëm. Kysmet, latën e mirë. Latën e mirë. Arif. O bënë e thërë. Fa një shumë e mirë au këfë. Zëtë ju të poftë. Latën e mirë, selam. E ke dy e që shkëka. Si zjerëmi që me pëtë dru e u shukë. Edhe jetë e babës u shokë. Mos me dha boku. Me dha boba si se. O mu i duhet. Se, si një. O gjallë. Ja, farë. Jo, një mirë. E në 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 mirë. A një lo? Ja, ja, mirë. A më jërë t'ju. A këtë e munishi. Po, po. A bolë dhafë me to. Po, po. Që shumë mërë vesh me munishi. Fjartë mira nga ka unë, bëse që ishë në ra razje dhe ta me falë gjakën. Ka kanë bo kajla. Po, po. Allah ishë Allah ishë përblen. E po shi herë dhe ishë edhe na e na. Me ardhë, nuk vanohet, bëse i vjena i. Edhe na përshataj na të buë këtu, duhet më mërë vesh se nuk ban. U bo kje kose që dy vjetë. Po. Ka ne gjinja dhe të rote, pak me të ute e mshede. Po, bo shëherë ju që i keni organizu ato e keni bukaj. Qërën falem mërë se ti jeni burri mirë, e Zotit a paguf të amunim që i ke bo. Dhe me, na duhet më mënuë një më për tjetër. Zotit a lasht mërë, në laj që më bora zi i matat vetë. Nuk ka laj edhe, mëse në piti, nuk ka bashka laj. Jo, jo, me shtyt, Zotit a paguf të shumë. Zotit a paguf të amunim jeni burri mirë të shumë. Zdo pun që se bon si për veti, aty nuk mundet më konë hajrë, asë mundet më bo mirë. Ishola Zotit në mënë, në familje me kretë. Amin ishola gjithkon, e këtë pun ka kanë bo razia ata, se nërë edhe munishi, kanë bo fise bila për Zotin. Falim nërë shumë. Me falë gjakur në me fshiru edhe juve. Falim e Zotit ju rujtë. A i një bura. Nësë është punë, nësë është gjemë. Merabo, Merabo. Në është Merabo. Merabo, ba të qërëmë. Merabo, ku? Merabo, mura. Merabo. A mëj duhet? Ka dalje, mëjtë. Që shio më nëshë? O, Wallahin. Ma ka mujtë mërzia shumë, ba të qërëmë. Wallahin, më nëshë pjedimi. Tanë për dalën zemër tanë. Po, ato duhet me ka përqyje. E duhet fise bila për Zotin. Se Zotit ka me lone me marë, qysh ka thonë Zotit një shes bëhet. Edhe ti ju kishe vendosë një qka, për më pajtuë me minë, e për të bojmë rëgje, më quë me a falë gjakën e basë. E Allahi është për blirë dhe këfri faqe barë. Qa ta për hatër Zotit me bote dhe për hatër katunit e të shes njësën me qasisë. Kër në shkaj në ardhë, e në ardhë nga për të mirën e juve. Kër shfaqe të bardhë dhe...
Edhe baba atit kur më ka denk për ehen, më halon e amaneta, amaneta për tala thuj, gjallë më tha me falë. Amanetin e botë mi aqua në ven, e mu bo bërri fort edhe ti, se s'pa ta bëj kalaj, e për hatër zëtët e për hatër ty, se shni e patër, po që me a falë gjallë për Falë të këfë gjallë për mërë. Falë të mërë, ka fasë e borë djallë mirë, e shola zëtë të të mërë, ka fasë e borë gjatë mërë. Qere me dhe te, falë të mërë. Falë të mërë, ka fasë e borë dhe burë. Zëtë të parë mërë të shola. Ka fasë e borë gjatë, falë të mërë, ka fasë e borë gjatë mirë. Ka fasë e borë mërë. Falë të mërë, ka fasë e borë. Amin inshallah. Amin inshallah. Amin inshallah. E kanë njerëz për juve gjithëve. Nesh ka faqe bon. Inshallah s'na ndo kur mo kjo. Amin inshallah. Inshallah kemë shku mirë në emër të Zotit. Amin njerëz serem shumë. Zotit ta pagu këta. Kemë u gëzu, kemë u knasë. Amin shumë pa të qerim për teje. Që e bo... I ke prisoj punë. Gjithëherë, pe aso ditë që hi bo van dhe. Faleminderit sa burra pe juve, punimin që keni dhënë. Ata çfarë kanë bërë me të halal. Sho, falë Zotë ta pagu. Sho, ata kanë me të mira. Allah e shpëtoi. Pagu Zotë. Ato se fashë bon, falë shumë. Jo më vazhdo jetën çyshi në kona të përpara. Po na mëna, po na mëna. E Allah e shpëtoi. Do të çemi tani aty ndofë. Krejt popullit shqiptar musliman. Çka bën vakti? Kjoja, a u i kënë rëpt, a vrasin, gjakun me falë. Se e më të mirë, se me falë gjakun nuk paska. Inshallah s'na ndodhë më kur. Amin inshallah. Ta po shëvej nëmë? Po përshëva, përshëve ti. O, vëllohenës, për një parë dhevërë pës... Dalëra su me nëmë të e të heqë muë. Më dhe kësi me më thonë boba, në anër, pe që falja gjakën, edhe ishtë më rahatun. Po qëka me bota shëndra janë këto? Shëqër që këna falë gjakën, ajo është një shumë. Shëqër bërë shfalë njërës. A janë që që ka të halë api gjumë? Jo, që ta është qënë. Që i nën kokës, të? Ajt, faleminderit, dyrë, po. Ma mirë u konë me qitë nusja jote, se ti. Edhe ti se more një nusë, dhe risa jom gjallë une. Edhe une shkoj si baba jutë, që ashtu. Oj, nëm, ka dalë se baba u shkue, a dhe më njën vetë dhe te, a? Edhe më martu martu në kësmet, po ka dalë se. E di që asë ti se ki letë, për sot mund qështu une pak edhe që i ka ma dhe vlasë, mas jo rritë nëm. Me t'i mu ka pak dhe punë. Po, ma mirë, ti me pas një nëmë se shvi. Kështë me t'i nëmë, ku më interesu. Kështë duhet me marrë dhe një nëmë se me prunë shvi. Kështë me t'i nëmë, ku më interesu e, ne imë set me përësit, e ma gjithë një nëmë se kështë me. Po, duhet një njësë me kisën. Me kisën. E, nëmë. Mirë u bajë, vëllojnë, të punë mirë ka kryqerimi, pra më nëmë. E poli qa gjak u bo se be faj, për ne me falë gjakun. Se e ra më vëllojnë për zërëtja ta i rujtë të ishë vdhef me të mira. Amin, ishala. Se edhe bërë kishë ra sëtë këgja mirë. Pa, sërë dhe kishë ngrije, kishë fëtë.
mai nou. Unë një mirë shumë e ke vati ke falë gjakin. Oh. Ajo është e mirë. Bashkë me ty e nëmë. Edhe me djallë minë, zëtë i rujtë, se vëllohim. Unë në mirë në kam shumë, po zëtë i rujtë. A dhe me shku në pësima prek nëmë. Kur ti ke rejë në te, o ne... Po. Të vlazë minë. Ta shtë të qyrëm këta pëmija, mësë për shumë për shkollë. Ta një shkoj. Po, kësmet. Unë kanë mirë me marimu, se unë e kisha shkoj, e kishë në shkoj. Kishëm një mu pak të fundë shpijes. Po, bërë nëmë kësmet, ku mu interesu, po dhe i kësmet, se da, ja. Edhe e ua bëhet. Kom qep me pas, sa jëmë gjallë, dhe, sa pëshoj, dhe i kësmet piti e. Sa jëmë gjallë, kom qep. Kësmet. Në që të kafe për pinë unë, po dalë të gjoja për atëj, ta nej... Ani mirë edhe në që të përvoj dë bukë, qonë dhe qikat. Unë bo për mamë. E hanë. Hanë e pra. Ja Allah falë. Po dalë në unë herë. Hajë bërë tifti. Edhe në përvoj dë bukë që aty. Ani për mamë. U solëllë. Jo, jo. Hajt unë që në që aty me ato gjaku, dere sa ta voj pukën. Ta që jakë thejnë, ku kënë edhe shkoni shkollë? Ti mjë nga që i shkotirë në valin më angër bukë. Anë, se bu dalëm. O balë! O balë! Ha balët! Hatë e se po thotë në gjushadë më angër bukë. Që e jela balët? Ashtu ardë bali, a keni derë? Po, për tira, me to orë, qëta ashtu? A u lëdhe i nëmë? Jo, jo, hajde bir, hajde me angër bukë. A i në që bolet? Ke vetë, ma sa të në gjove. Pa i me të dihra të unë të të pak. A i nëmë. Hani ju boftë mirë, se kam me shkufte edhe në shkollë. U konë mirë mi qëtë të qika në shkollë. Që 2 vjetë së konë me shku mi këqyrë dikush. Du të me këqyrë, me e bolet së kaj. Edhe 4-50 shumë. A pa mëse në heqë? Që më shëndu të ajna më? Një bëftë mirë? E mirë atë gjithë. E më shku që atë të shkolla me vetë pak për këta fëmin. Këta herë po shkojnë, herë po shkojnë. Qau bëzdim. Ta është edhe ku që kanë në shkollë, që është një pëhminë, më së këni pëtinaj, se këna po atë gjakën pramë, edhe i për një një lëbë alifërme dhe është në shkollë. Qashtë. Alhamdulillah. Një bofti mirë. Uve mirë atë gjithë. Epa.
pahmini mu dhe gjyshe s'vend, se gjyshe o plak. A pi qënë të shkolla? Edhe vetë për këta? Jo, ne sëtë nuk pëmëmi qënë të shkolla, o ne veç njëzë kësë me të shkëj, se këmë në dhe punë mirë atu ka shpija që të, edhe me shku pakte me gjadej me po se së mu të me shku me po hala. E shkëri se të shkëllë jë, ta na ju ne vikës për njëzë e vetë për të mësu, se ja këni mësu heqa, që keni punë shkëllë. E mësëni se dhe me mësu, pa shkëllë nuk ka. Në që isha lajmë shumë hojrin. Që në këmë rëvesh në oma? Hajde të bojit të prejmë. Hajo veç. E ti ki me shku në shkëllë. Qite? Edhe ti, shkoni mos e ngusni me najkon. Mësoni. Qite? Hajt i kadale, ndarë zoti. Kadale, përsoni t'i kurula. Në mizë, ku për shkani atje? Hajt i kohë, pëse për tutli? E o rujtë zhut, e o posë mizë, asa fritë mirë. Hajt i kle, ka arë shkollë për shkani, a ku? Ani, hajt, rujtë zhut, e jap mizë, adhe ka konë bërë. Mërë, a, rujtë ta lohi, jo, adhe, jo. Zhut, ju, mërë, më sikne tira, na jemi këjshit mire, jemi do, dhe mizë atë shumë juve. O posë mizë, a gjithë mërë, posë mizë mirë, rujtë zhut, qërë, hajt, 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 jo posë mizë, qërë. Urmë i zote. E më në zote, o fëmija kanë mos rëmë të vratë. Rruë në zote këti në tërme, që la kur, më nuk në ndodhë kë punë. O zote, o zote. Rom? Që islami? Islam, është në ljot? E di që të ku mro pak pa frit mas për... Pak pa, pa ja marë mirë, sa problem. A i e gjolla që shia? E i mirë, pa kur jarë. Prom? A, bashkë mirë. Prom, që a kini punë ta që shenja? A i ne kret? Po ka vërshin. Me hollë me dirte. Elhamdulillah në mirë. Lam, hajde, po him rana. Me gjithë qef isha orë rom për sa di marë për tjetër punë. Hajtë kuft. Prom, si që i rom kalëzuhen, që haqin e këshim vro, e thash, shkujem të munishi, se vetëm përpritej me shkua, baba shkaj heret se dëm punën trepqe, e kishe bu mirë marë me mu më bosh e shnisët. Po marë, po marë, po vesh një e lesh gujtë. Hajtë e bashkë. Pise, a edhe poj. Hajtë rom, hajtë se për të presit e vro. Eu, po shumë kishë në shua sanët. Hajde, o, ma, bune, o. Po, po, nësë, ti. Hajde, se po shkëj. Eu, Roma. Se të në gjekë se vija, po. Po, la, po. Mos po bujnë e zarë, dhe që. Ndimë nda me mora,
Je më e rom, dimna që marshin këtë në herë, mon men. Pa, valla. Këtë shumë jetë më nisi, valla e. Lati ka pun. Ti që e rao, valla. Rao, valla, po pa qaj tjetëri ku shës për një. O, më në shto! O, hajde, rom, hajde! A je, sa të buri fort? O, vallajnë të që të hajnë kesh. A, në një vash. Që, që i zljak. Êshtë edhe në rom. A, mujtë. Oj, a mujte! Po që vjero ka dole? Po që ka ke bote vdil. Valoj, kishë erë ku shpej. Ku shpejte me këta kapuqe. Mora mënesh, gërbete për të bëjke tjetër. E, zëtë, trujt. Po ka ke zgjenua, ka ke. E, u izlam, po pas këndri shumë këtë valohin. Po ku e bënd vjetë, no, mënesho? Po, po, valohi, veç gërbete për ndryshe ka që besa shumë. 7 vjetë pliu e të bërën. Qysh në le, në gjithë, të shkëve i ri, e shkëve pa mjekër, e kjallë me mjekër, me ka pëtë zitë. A tu qysh kom lënë zeta? E, zëtë i rujtë. Merhaba, më nëshë, e mirë që si. Merhaba, mujte. Merhaba, më nëshë. E, shërti, belasë, kom njëftesh. Ko ke bote vdere e këtë apuq? Je, mëra më nëshë. Paj. Gurbeti me bëjket vetën. E, vallohen. Ku he gjasim shkuem. Pasha zërën apë. Qështë beja sa kishin rrugë sene shume. Pe pështjallë. Je, kum lonë. E dhe duhonën i kega. Pa i kishin shku me nej për nej pare. E pasin o duhonën. E, i ronë nëshë gurbeti. Vallohen zjerë me lezën ke. Po kështë e gjoja që atje. E dhe i rahatuva. E qëta familjen e... Elhamdrillah. Këta moshkuje vete. Mëj mirë. Te që ke punë? Mirë, hamdrillah. Apo mëj mosh? Po, Allahin po më nëhë na shtirë bëllë. Pasha një zëtë. Do të në bugajatë. Veç që me bo. Mëshfort. Po, po. Apo kje dora, po kje. Po, elhamdrillah, për zëtë po, pës nuk është keqë. Ljokja që ka punë, që shë është më shumë? Po, Allahin ljadhë, që besa sëtë, ma bonë dhe djeli e mu martu, tha, se ti, di, tha, unë sërnaj, tha, gjith. Po mërzita që besa shumë. Se ka pas keqë, do të në menuve pra dhe i tim. Që besa pranë kur nuk kon flejtën natën, se dhe kem që atje për e dy ditë që falin qatë gjak, mu bënd të kujtej ke fjallët e babës, që shukon e që vjen puna ashtu, së kësha besue. Se kemi pi vetë. Mirë jemë mënesh. Qyshën familje e vetë. Mirë, ka desh zëte. Boba qyshësht. Mirë esh, pak e kom po, pranë me morë ka gjavën, pisa gripi. Për hajtë këft. E, më ka dhua në mënesh për agjin që kish në ruhe jetë, zotet lash nësh. Ka fështesh bre burr. Mosë mërzet, do të më boj fërt o burr, jetë a vazhden. E fërt kafsh. E, kom të jesh fërt agjin se me djallë tina jem kon një klasë. Po, ona bera betlit. Që besa më ka desh sigur djallëve, se i na rrinë shkëllët bashke, kena hongre, kena pi bashke, kena lujt bashke. Po, qa me bo... Inshallah që o ka bo halale. Amin inshallah, inshallah në gjithë edhe ti se ke dash, e ke respektue. Që besa po fort. E, një bërnit malë kishe bo se tri me dhe fale. Pa. Qashtë është, një jetë lumët. Dy vjetë e lash nër pushk. Me a falë gjakun me herë s'ma mur menja. Edhe në ratim tha, falja tha gjakun tha se, baba ma lama net. Po mu që me a falë gjakun me herë, mu dëgë pak, jo e letë. E majta një pushk edhe ato me ditë që ka bo. Po edhe i ka ropi shmën, nuk e ka posnës me qëllim. Ka tur një shteshe më t'lakile. Se nuk kemi me fehmimi i kanë t'jede në ramë mirë. I kemi ru gjarë me tane, i mi shkun deke në darsna. Me që vjen që ke pun t'y bën e pa që ditë. Po që a i ke puna të zagrepte? Mu pashra zëti që shtetë të punuë për i dore. Jeta në katrejt ka mështë. Ska pos i e milion pjes vetën e me dorë në gurbet. O islam. Që se ti e din mirë, baba po punën trepqe, edhe nana t'u ka lëdhë, ata vlazni i kitri, edhe vallaj s'kom njëft me pjesje shkue, me kitar kapuqit zi, nuk o ka një ju një kjo kur kjo adet. E, po që më i bo gurbeti, po në rejke shumë sene. Po, po. Po që besa e ku vendës, po më dohë dhe më këthuju për krejt. Vallaj në që besa shumë jenë shkuve, që besa si në këthuju asen ja, ti pedin që a mili të ma holla pësht, që 14 vjetë u dollë, babë e nani ka ndekë kura së ditë e su këtë në Kosovë.
ku është e di ku është ai mashkull. E gurbetis është i mirë, po qa me bo, inshallah, na vjen mirë kjo farë për shtete. Po, bëhat mirë. Roma ke bëhat ndrua, i shqim për gjoa. Po, dhe di ku, po mirë mërësh, po mirë. Ti se ki vëmë? Po, vallohin mirë, alhamdrullat dhe mirë dhe kemë, dhe dru bët bak i këmë, dhe me mërë një seje me dollë, po vëllohin edhe demës ja kam bërç, një këpore që ka me të baba bërç, e më dhe të shtunë, kësë me qitë dhe kije në pazar me shitë, e mu që me do që farë bërç. Po, dhe akon që ashtë të bëvesa e tash. Romë, s'ma mërmenja që dema u prejkë për të se, e lajnë këtë gjapa që e përç, dhe më kondit të kumë po, e më dhe me shkue kësë me të mu isha lesë, e me shkue me ty që të punë. Se kësha besu që më vjen dita, e nuk më ka të pakurët edhe magja, edhe druni, edhe gjaja. Baba kënë do ma qeni fërtë. Bon zote mi mëni, se bon zote mi mëni. Po mënesh, shnetën me posë njëri, pasu nija shkën e vjenë. Dërë për dërë ka njerë botë me fjo, që ja kemë vërsh një unë e tjetërë. Halal të bo zote. Parë njërës, njërë atë kjo bre burë. Ska për se. Mënesh. A jam marrë ka i kafe bre burë, asë në do habitë, edhe pa me mërzi edhe. I kemë do punë në shpe. Se një ratë ju konë me rahmetli, me vlonë, në një klasë, e kur e pash u mërzita, që e besa. Që besa kur, gjumë sy s'kom shtipron. E si që më qua sët, e drejta të Roma, e mëra, edhe era, e posh të arsysh me marrë me to. Romas, zëti a bof qabe, e zëti ku i e mas mush të shlerëft gjitha punë, se mu ka gjimë të ditë, si harroj kurrë. E falë njerës pe juve, zëti ju rujti ju pofësin e dojnë. E mos u mërzit më nesh në apo qëhëm, po morëm izë, i kemë do punë. Mërzit më spaqe, e falë njerës pe juve, sa dhe me rrimë, dru, që të qenë që luë, edhe dikur, gjatë ne të halojnë, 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 tjera hënë. Amen, falë njerës. Mes me të mira. Amen, ja rabbe, zëti ju pofë të ju rujtë. I riu me të njërë vëllaj. E u. Në të leksti do. Që bëja sa më ka po të shpijetin më nishi. Do të më bo bashkë të onë dhe më shku me një mumi në rejzat më linë, është ta ka për diska. Pa e më linë, pa e u që që kesh bo, ju kesh vjetur. Ju kesh zvite dhe u dhe vëcë. Haj i shalla. Rom, ka në u e më nishi këtë dhe për neja shumë. Do të më bo bashkë me marë nej, në kantetë dhe pasha zëti, pasha kesh e la zhja. Ja, ja, non. Që dru t'i bona, non, hazë që të me lezë. A në mirë pas ke bo. Pa. Së kanë keq me shku t'i qaj mulli pak. Se për qatë mulli babaj t'ka shku. Po, non, dhe qëtash të vesh për qyri pak edhe me helpi për marrë një. Si sa kite për shkaj. Na shna të nivojnë edhe pak, a tu një në rejtë se për shekara pore. Po, valla, këtë gja shumë karo, po, na shta i shola një më katungë, se vallohin. Po, po, limojnë. A shkon fëmija në shkollë? Po, po, nisen, shkon atë në shkollë. A, në nëllë. Po, po, nisen. Së po vanurë, në avesh? Po, me shku pak të qaj mullimi këqyrë me nëreqë, dhe dhe bora dhe... Po, po, nëllë. A, të sërës nuk vanurë, në avesh shkajeme. E, mirë, mirë. A, në nëllë, së dalë në edhe. Ja, ja, ka dalë e këtu. E, ma e zëtë. Edhe ke nëllë shumë për mërzitet. Për ty bënë ka faj. Për që ata ju vrodhe burri, i ka qef me punue, e me nejtët më lise. E nga rati, me shku dhe i lëd me mërë një guj, e me shku dhe i mëllin e këqyrë. Qako. Thank you.
shumë me kona ja të mëre. Allah, po më duket. Alia i Fehmis. Alia? O, Mires. Që i të bëha të? Përnej, a i mirë? Përnë mirë. Edhe ma vrat vobën, e përnë e mormolinin, a? Mormolinin së të jore që a dhjire. Qa dhjim të? Që s'ko ka fërë boba që mundin e s'ti jojnë, se s'ko kjo ka jojnë. A ke vetë bobën që jo me funduar? Po, që ka kuru boba asë mundin e ti që s'ti jojnë. Gjallë, unë në këmë si haqqia i urtë, e me rrëgën të hjotë. Po shkëp bëllah me bobë tënë, e të sërëjtë të sërë e mirë. Që në vëllë lohë një vrasë, si do me dojnë për të dhejnë. Ale, ale, për shkëtë për fëllë me vëllë. E në këtu mos shëmbo, unë e hëmë në din suhu zhizoma, edhe ma vronë bobën edhe për ta marrë mullinin. Eu, që si miljetës pas në kohë, tërët buhës nuk ka kanë. Jo, pa i ngratë, për që ta më vronë, e mërë mulli, me beneshe kohë. Umërë të e djallë ka u shkua, ka këgjava nuë. Këmë e di ka u shkua, ka. Nga bo? Ha, herë dhe? O, ma ka dalë. Po ka ke? Të mullini kesh bo? Pa pëse tje? Pa, kesh me nërejti që ka mullini për mrema me fshika pak. Pa, jo bo të bajnë mulli, s'ke sa shkua e mulli. Pa, më nishë e erdhë, aty. Ta nej? Do fjallë tronë ma bëla me tha. Po ti ka thonë se të sudash më shko pa më vetë mu hisë. U dash mu më më vetë, sa e për më li e kemi krye punë në tina. Ja po aftëharin, ja këmë lënë më nishe të ato njerën, por gjatë më në këzëvë për ata. Po ti sudash më shko... Ajda, a ke vërta me bobë tonin? Pa pishë sa mirë të ka thonë. Qa e tha ti? Loj bobë nëse divesh, me djetem që më li një mirë të na. Po ti që shpeshe atje, ti u dash mu më më vëllafë me ta. Ja me shko ti krye në vetë atje. Se di bobë, unë për veti për fulli, aji edhe që shë njëse aja shtu, pa të dhe mëronë. Pa, një ko pak i mërzitë, në okonë aty. A mu unë e vese di. Përse me ato të modhë atë punë. Unë e di që 2 vjetë mu juët, beleja e ronë, e përsa ta dhe të rritë. Ishala, mo kur s'ke, mo kësa probleme shmo, zala, bile s'du me hja nej. Dhe tjetë e mërama që kje, gjithë mërën. Dhe që dosh me shku pa në vetë, që aja është ma kryesore. Ma më falë, bo, se s'kryhet edhe, e kryhem është ajo. Qudja lem, dhe zesat kaftar pak, bëri dhe druhe, dhe zë pake, kryhën këto sene.
mëres. Jo, a jesi. Se bo, se nervez me shtroshan. Pa ku mos më bo nervez, be kesht e mullinje. Se be qa bo. Po dhe me mor mullinje, a i fehmija me djallë. Dhe mullinje, mullinje jos. Valoj, kesht. Kesht në orë ka thonë se mullinje kaj me t'juve. Pa do ne di qashtu e kemi pas dhe mullinjen. A i lesh kon mullinje. Valoj, se morim pjesa vet mullinje, pa e vrat t'yve në la. Nu e bine să mă zbun vașa să te mozi, să scoți din tine, să mi se să ne Po, fëmi, a i mirë? A i mirë, si e të mirë, si e të, po dalë pak, ato. Ki të bravo, gjitha për ty. Haj, likur, që a ka ndohë? Më në bre poshë, ishë me Jo, ja, he, s'ka kur farë problemi, ato në kom menua, bile me adhonë atë mulli, kështu me gjithë që. Unë më sem dojnë pak, me di, kam bo dhe arë pak, po s'ka kur dhe aty. Më sem dojnë djeme, s'do me shkur pak të më nishe dhe me... Hani, hani, unë e hapo një Se unë e funa me munishin edhe po dhe salam një bëndems që kje punë e kryo më. Po bëllë marak ishe me ditë punë e mullin që shpajet. Ja, ja, farë një salam një bënd, mullin një është jem e gjohë dhe një afon. Na jemi këjshit mirë të këne, na s'kem kur dhëtë kesë më këtë punë, dhe të din këtë katë unë edhe këtë rëthina që më s'kem kur dhëtë këtë. Farë një shumë. Hajtë se përdojnë, ja se përdojnë dhe pa. Hajtë një shumë mirë e këtë një shumë. Salam i ban bops. Salam. Ja fal një se ke punë në kryje. Për të mirë inshallah. Nuk e shëndet. Ky smet fal një shumë. Kaja, vëllë mirë, u nishe, mirë në hapërite. Po, që ka plaku? Si dhe në, me fa më e parë së pëjnë vjetë dhe... Po i ka vë dhe vjetë edhe ajë, po që me bo, flesh një jatë, si e që me bo. Po, me bo. Shalom, më le këmë të rëmë, o, rëmë, si e si e, si e, si e, si e, si e, ka për dënë? Po, më hajte, më nishe kesh, pak, po sështu shpia më nishe? Po, më nishe, që sa ta kumë dhe rëmë e boj, ke që të dhe dru për dhimën. Bile dhe ty, po ta njët me dollë. Po arni mirë, arni që o ta të. Islami në ka vojë ma në gji, e ka një darë në tajtë në kismet, po ka shëve nga bashkot. I rritë njëra, zërët i dollë për e se njështë. Mirë që o ta shumë, arni shumë mirë. Që shori pa kështë njëme mirë. Për darë në tajtë në të islami. Kismet për i zërët i shola, atë të dhjem kismet Allah. Edhe. Ska bo mira i djallë shumë. Për të njërë shola. Hajde. Hajde me të njëra për ti. Hajde me të njëra. Po, hajde se. Po, Allah e në mërë dhe Po, Allah e dimë për në karro. Shani zëtë pa.
Ai e zala qyshia? Ai e mirë. Sa ke punë? Po, Allah, nëmë bëti Allah. Me më shu e ketë? Elhamdulillah, qyshia të? Nëmë, zala. Qënë familja e vete? Elhamdulillah, mirë. Po, në dhësh? Po, Allah, e fardore ka. Kesh të shpia, po si shekon aty dhash? Allah, i kesh dhe e malti, kush më përkë madhe? Darë qyshia dita si delti pak. Po, po. E zati e ta e fehmin. Sa ty ma poshtë më ka dhunë, tha që në malë, tha i shkonë që ty, më nishe. Po, e se dojë pasë ndalove me ta dhe më habet. Nja manet e kam pej, islamit nga ka firë një darë kësë me tëtën, po ka qëhë më nga të buhë kërë dhëtë lakën. O, zëtë i dhash bërë e tëtë. E tëtën kësë me të për darë kërë të islamit. Kësë me të rritë me harë. Që ku me dalë, falë një shëmë. Që e kini punë të jë? Mirë, gjallë, rahatë. A ke po drua i darë? Po, po, alhamdulillah, mirë. Po, vjen shkojmë? Ja, njëra të rritë se i kam me kryo dhe punë shpi. Kështë që tëtën, kësë me të rritëm për darë. Kësë me të zëtë i ku me dalë. Hajde me të mirë. Hajde me të mirë. Aleikum salam, salam e t'ju bën. Falim njërë. Hajde njëra u Po. Ai li sojtë më re. E pas ka gri vallohin. Hajde. A po baktë? Po po, më rish, ai mi e kam ujë dhe. Po da, ti jeni. Mi e kaj ta. A po baktë? Po po. Sa di pa, ti më. Ha da di ta se po më po ti jeni. Ti jeni. Mi e kaj. Po ti do bëu të. Po ti do bëu të ungë ta do të. Ah, vallë vet mi e kinë. O, mi gjallim, a i kësojte? O, vallaha, hajde, bërën. Me që të shkërëzotit, bërën. Allah razdolla i jesi. E, u ka që i fërët. Pa, mëjtë. Allah i ka dalë. Elhamdrilla. Ma ka përshëndet? Po mirë, po mirë. Merabo të koftë. O, merabo, mi gjallim. Merabo. Qëshia? Jemi hale, mirë. Me ta moshkoj vete. Po, mahe mirë, mirë. Vetër ke mashallah e mirë. Elhamda, po, po. Mirë bo që i kështë fanë gjakon, për Ja. Vallohi një, u konë të na tre ditë me falë gjakun gjithë. E, mësme punëve të këshia të një hekë dërë. Po, po mirë, alhamdulillah. Po, një morë dhe me një punë, amigë. Ja, e likovë. Ti e të në fërtë mizë të ka me të baba bërsh një kapore ka gjamirë. Po, më ka pa me të, më ka pa me të pak. Nuk e kisha ditë që na ndodhë kjo, ja, ne kemi menu në ryshë që po të delle. Po e pas a ka shku për e një gjatë qështë. Qëshin si në senët. Po, e kësmet për i zëti, e këm pak i këm dëllene, që të një dy tre cërë pa bika, dhe lepsit lëdha i këm veç, kësmet ja moj menën, në shtunën me dalë pazarë, e mi shqit atë qatë muj me t'i bo porë dhe me t'i prue. E hojnë t'u. E bën halal, se t'i këna vanu pak. Jo, sa për muhe, që ato porë e tona që jenë kontë një jatë nëjse, me t'halal katë me katë. Se tradit është me një mundë njëri që ngështë, me një mundë se e me marë kjo pe me e halat kofshën. Këshirë, diska tjetër sen mështë më bojdara në e knej, se për muë më se gjonë. Ti këmë bu halat. Po më jenë keqë bu. Jo, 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 ti këmë bu halat, s'ka ti. O, ka shfa që e bërë. E, falim njërë të piti, jo, jo, jo. Ishala, ku je bas mështë të gjina. Amin, gjithë ishala, se këmë kuverën e me rethin tem, me i fola të pore, me i fola atë bërqë. Ne e bën halal. Halal, së në katë nërka. Ishala me të mija ta këthejna. Amen, jara, bitë gjithë. Pasha që ta uj, ne me i mëqe me t'i këty porët, renë, që shukon vodja. Po të besoj. Po që ne ndodhë kjo e se kësha besue. Po të besoj që një jetin... Se me bobën ke posë ma betë mirë të je orë dhe ke neru e. Po, valla. Edha i t'ka desha zëtin, po, po. 100 hersë me t'posë vla. Jo, mire, këna posë me të bëllë. Po isha Allah përpjeku nga dy një orë. Amin, amin, amin. E jo, sa për ata, meni herë, meni që në halale, mu konë sen, më të një mund një shka tjetër sen, se jo, për bërë shkat me katë halale. Kam një pizë. Izen për t'lumit Allah. Në lëkuna pak. Jo, Allah, një. Amo. Ditën e mirë. Po, ditën e mirë, Allah. E pa një shumë. Me njerë kofshin. E dil. Selam, ashkoj dhe. Aleikum, selam. Dil, zëtë t'osh bereqet. Bereqet. Thank you.
Ta bëna të bollet. A, po që të rogërë. Ma së reshëm se mas ma fëtë, fërse fëtë. Ja, ja. Unë nëma. Nëma është në hërë të zoja. Hajme. Qa u bërë e në qika të zogu, po? Ja. Qëtë me arë. Qa u bërë atë i nëmë. Që që të të gjoja pak do kinja e në shtue. I nëmë së bëtë e lasht të. Qa, mi këqyrë ka pak. Ti, Aldo dhe qka bërë në sot? Jo, be që të kemë shte dhejë ma keshë me po. Që hilë dhejë ma ishë mirë. Valo i latesh. Pa i nëmë kështu me je me dalë nëmë veç. Ani shqyrë. Valo i ideali vetë me këqyrë shmirë, e Arife. Me këqyrë, pe këqyrë mirë. Shqyrë. E që të kapore që kina pas me të bërqë, ma falje. Oh, bëft hajtë, mori mirë dhe ma shumë. Valoj, më përmet halal, tha. Oh, tha, punënit e shpia, tha, edhe qatë ki, tha, nevoj, tha, tha, që ka mundësimet një mu, tha, kësha pas që, thasht, ne atë kjo, thasht, se valojnë, punë e modhe, këtë dhe këpore, këna pas mirë. Oh, na pas ka shliru, e, na pas ka shliru, dhe. O, lëdhe, thë e shka lëva. Jo, qështu mirë, kisha thonë me marrë një dash, një aqru për selam, demës. A, ne, nëne, qështu e te. Një aqu një dash. Unë e fjallëve tua në unë e qështu e ti në qashtu e ja bëj. Eh, një dash me aqo. A, o kanë mirë. U bo në unë. Hajde shkëm po me pak të gjohë. Hajde shkëm po me pak të gjohë. Ta në qëtë se ljarkë edhe me herë ku me shkuene. Hajde, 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 Pa në mirë shërë me zdoj që i rrëmë. Ma bëva më shkajnë bërtin më bërkje. Ja, ja, se lau mi bëne e hangëri me qënësh. Hajde, me ditë mirë. Po, po, pa e vjen. Po, Allah. A po shëveç? Po, mirë. A po bërren, po? Po, Allah, po, po, mirë. Qka bot ju? Allah, që ke munishe? Munishe, për hajt koftë. Dhe punë një dash? Një dash? Pa. Po për qka dash, bobe? Kishë bodah me nëndë vetë, kishë posë qërës për selam me ta për ty. E punë të bërë. Hajde, hajt koftë, për bobe, për së dur dja nërë doshin. Dhe fashtë, asë në s'ke posë një marë gjukë për pa qërë, thave se sa me marë. Një ta bërë një të mirë, një të mirë dvurë, se qysh ma fode mu doshin. Po që është papa shef, asë që e... Mrena mundësive ju mundu me bo mirë. Ja, papa... Për më s'pjanojnë bursin, diska se jo, e tash, nuk ka bo mirë, po mje gjëra për tina. Kishë po shef, a kishë bulla vetë, e shpjamenon të vetë, me këtë kishë në vetë se mi aqurë, ke prurë, vetë se kujë, papa... Ej, valoj, po më dhimët, po më dhimët. Ja, më dhimët, ta me që me bo, tash, ka po shef. Po tash... Mos i ka buën hishmerila, se jo, valoj. Mi aktu një në zbanë, mas i ka po shef. Vallaj, pedi që zbën dhe që rranë për më vjenë. Rranë për më vjenë, mja në ola dashë. Po e hajlë i koftë. E hajlë i koftë. E zjamin e lezën. Besej që edhe mësafirët dhe të skanorë. Ola mo! O, hajde përmë. O, kaftë, mila burë. Hajde fije. Hajde zaldëm. Hajde zaldëm. Mirë se kjo. Mirë si jeti. Hajde zaldëm. Aje mirë. Merhabo, fije. Merhabo. A mu i duhele? Që, edhe më ka dalë, mirë së duhele. Merhabo. A mu i duhele? Po, ka dalë, edhe. Që shka duhele? Po, po, mirë jemi, nëmë jemi, nëmë pejzotë. Vaz në ka një më të një atë. E ju? Të rritë nera më abet. Ma ta djeme! Da, po. Të shtë qërë që janë mirë, të kje për gërbeti, falemnerës. Shë qërë bashkë, falemnerë. Të rritë nera. Ajni mirë jo. Mirë, falemnerës. Krejt. Mirë jo. Fija, ata vlasnije. Mirë jo.
Mirë, ka dhe shkoj mirë. Mirë, po kaloj mirë. Ju shizjet atë shtëpia. Po mirë, mirë eshin, mirë eshin. Mirë jeni. Po, po, mirë. Çadrimi që shoh. Mirë është atje po punon, drejt që shoh. Halo, mirë me shëndet. Po, po mirë me shëndet, alhamdulillah po punuë. Mirë, unë era pe gurbete. Ka kjo që sim kon kazani kjo bo. Po ta se vim lidh katunin pak e. Na bën e dorë me bash. Bereset do të dorë. Bereset po se kufshi. O, hajde! O, zem, pa e kësa e dhurë. Hajde, Ron! Hajde, Ron! A më i dule? Hajde, Ron! Hajde, Ron! A më i dule? Mirë, si e te. Mirë, sa e. Hajde, Arif! Që mirë, si e. Jep një burë. Më rabo e kërë. Më rabo. Më rabo. Më rabo, Arif. Më rabo, Ron. A më i dule ta? Më rabo. Ani mina. Zoti urujt edhe ju. Vaz në kajton. Ne adhurit. Adhurit apo nes. Rom, çushini? Don. Ani kret. Mirë, zalla. Ma ta moshkoj. Elhamdullillah. Jo? Ja? Mirë. A po shoh hesti? Po, po mirë. Shoqë. Aref, ani mirë. Kret. Ma ta moshkoj. Mirë, kret po ka pse. Vet. A ke vuçi ajo gërbjetë? Po, po, mirë, mirë. Mirë, kret shpe. Mirë, mirë, mirë. Shoqë, ora ke gjithë mirë. Shoqë, bofshë faleminderit. Po jo, lotha që shka luta. Vallaj, fandore, mirë, mirë, së të dy Allah, fërna. Edhe më nishë është të orë, besej që nuk vanëvët e da dorë kështë si gotë, vesh për presëm dhe gjenë laj. Bashë mirë, së orë të laj, bashë mirë po bëjka. E po ta se nuk po tu, që ty e me najtë, bashë mirë. Se kërë gotë që si kun po tonë më bashke. Po, shumë, zotë e trujt, e nërë. Kërë fshë fasje borë. O, hajde, që e pëmdo këtë. Hajde më nishë. O, hajde e bura. Ha, zëllën më nëshë, a më i dëvële? A, në më nëshë. Më zinë ku një burë. A, më nëshë, se për ti për kërë, më nëshë. A, më lëve? Mirë, si e të mirë, sa e dhe. A, në që shia. Mirë, që shia. Në shamujtë, a, në shia. Pa, letë. Dirë që atje, më nëshë. Hajtë. Hajtë, zëllë t'ju rujtë. Merhabo, më nëshë. Merhabo. A, më i dëvële? Ka dole. Merhabo më nësh, e jesh nërës të jetë. A më i dole, zote të rujtë, mirë jenë. A me njëra be bashkë. Mirë. Më nësh, ju shenë më nësh. Wallahi mirë jemi. A i në krejtë. Po ilham dhërila. Ma ta moshko jemë. Mirë bë dy Allah, po baravatëm qështu. A keni punu, a keni vyon? Pa i të nëmë, po për mirë, dim njëmë rejtë i valdojnë. A keni mujtë mu bugatë e ishë për këtë dimëna? Pa i si ladh veç, po më dhe veç neta i Qysh e në familja, baba? Mirë, mirë, ka dhe zërë. Baba jam, punë që atë janë trepë që është. Ani dhe ishala është nështë. Si me, edhe unë e vjeta për to, me të zhikë që leke, me të aneke, kam jarantë mire, kam vjetër. Qysh e bëjtë me? Mirë jena, mirë më nështë. Me ta djele vete. Dhamë dhe lëla. Spenin heqë. Po më në bej zërë dhe ma për mirë. Ti qysh e? Atë blazni lake, djele. Po e nëm E mërë burra, trujt zoti. Si ma këni këzuhë ka nakën, të rritë nera pas ka morë molle, mjë po tonë me kështë bashkë. Bërët se do të dhashtë, ta dhashtë do të të barë. Edhe na pa kemë qepë që pa të shurë. Shumë a vene edhe ma shpesht tira vjetë. I sholla kemë dhimen me zvete gjithë mëni, ora. Amin, i sholla gjithë mëni jetë. Edhe mëni ishë në e shoj që erë. Pa, falë njesë, nera të këftë. I sholla vesh mirë një, për krejtë. Po i sholla, E, po, po, këtë dyja qështu. Qështu shkan kja qështu. Qerimi na, asish kësaj da, e thërt. Qka nje va, ne pajtem dyko nuk on u shkue. A po? Me të zhegë edhe për to, se ka mua abet, këtë dhe me të nje. Po, vëllohin. Po, në gjimet njeri ka arbu. Po, qështu shkore dhe të shala. U mërë këtë dyja me dherte, me të lashe me. Dyja lak, me të lashe, me dherte, me të qakime. Sahi. E, vëllohin, qështu. A pa shumë kuna, kuna? Po, vëllohi, po dalë ka pak. A kina i gjoa? Po t'ybe, po i mojnë ka pak. Po, po, na bërë, na për këtë dimë, një na për këtë dimë. A i gjoa i pëndurë? Po, po, no, no, no. Bash i në haqëm jullë, po. Po, i rria, po, i rria. Po, po, i rria, i rria. Me kur shkuj? Po, po. A di? Po, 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 sështu është. Ja, ja, djole mirë është i po i rria. Ja, ja, mirë, mirë. Po, A plaku, vëllohi, s'falit se... Shashtu. Vjetecën e... E, po, tritja bim punë e plakut me ka pu. Po thua? Po, vene që ashtu. Po, po, veç. Më nesh këzat mesëm e këm këtë djallë. I meqëm që besa ka gjafërt. Po,
Vezi vallaj, ka gjatë dhe lafe pak. Ca të fali ka pak? Po, po, në kohë edhe kë. Po, po. Ty lamë të rritë njëra, të do është bërëset? Jo, bërë i se po, si... Ta këtë shumë me të mirë këtë neqë në këtë u bërë. I shohë dhe të mund përgzime. Na patëm qef shumë që na urtu bu me këta burra këtu. Edhe mu që besa qefi mu bu se kuhe gasi si kun pohe vend të huj mu. Po, s'po kime ka nënë rënë i lafën e dërte. Këllo është e moral ati edhe këtu. Shëqër shëndetin e kije edhe familje. Po, po, që e kërësurja. Për qazimin a me të zhek, po... Qa mi bus? Bune, laj, po, që ashtu e... Bune është edhe në po ta qef me kon kështu e laj kish po qef me kon që besa, po... Qa mi bus? Do, burra, dhe dorë kështi gati. Zotë dhe është bërëqet. Zotë dhe është bërëqet me burë. Apo që është bërë djoli fejë, se jema e ju. Hajde. E bëna ti lojmë duështë të. Po që ona. Hajde, ale djoli. Hajde, pa prejtuash e mështë ajdi djoli. Po, Allah, pa prejtuash mështë djoli mi është këtë. Nësë ja rëndi, ale. E urë nëfsh. Mire, arë nëfsh. Hajde, hajde. Që. O burra, mirë se ju ka plus zëti, o, mirë se, e burra. E bërëqet zëti dhe është. Bërëqet zëti dhe është. Bërëqet e të rritë njëra shumë. Mirë se një orë, burra. Mirë se zëti, hajde. Këta mos dhenë, a? Po. E mërë e fejë, unë e më gërbetëm malën pas ka marë për flijat. Të rritë njëra. Po lapë, zote është bërëqet. O, mirë pas bërë. Tashto, zote bërëqet. Mirë pas bërë, ja, kujte e që lajde. Ta është bërë, në i shola, kje gjithë mërë këtu. A, në i shola, mirë pas bërë. Edhe më nështë ty të bërë mirë. O, e mirë atë gjithë, zote lëmë gënasje. A, në mirë, të aty ramë që ashtu, e gjithëve juve. Zote lëmë bërëqet. Kom të lumë shën tome që një orë, magnitë. Amin, amin. Që ka me qëka. E zëtë do është bërëqet, pa gjithë mirë. Mirë, pas bo, e shola gjithë mënë e jetë. Amin, e shola, bashkë e shola. Por këzime të bëhëm. E, vallohin, mirë bo për këtë mundi. Pa e mjesht me katunë që më një më mreqë. Mashallah i këft, mirë pa kam punë, po bim pe edhe pe gëllavu kanë marrë vesh, për një muë. E mërë e bobë, gjithë e kam për shpi, zëtë e bobë të rahmesh për tonë. Amin, amin.
shije. Kështë të jeme e vete. Në që të vëllohin në mjemi. Në më njëshëm që pasë vëllohin për mjes për ka tunë si më një një mua. Vëllohin mjen, ka pruhe për ka vëllohin që besa. Në e për vëllohin mjen. Hajtë pas për mjen. Që shini jë? Që shë baba? Që mund me marë e pruhe me që mund dini kësha po qësë. Edhe e ka qësë. Kur t'ki shef me dhe bobën hajtë e qëni? E ti par njës. Valoj nja 2 avë dit, ju, se këm këtja shumë. Që muj që e besa ku me shi me është në rendë. Valoj këtja shumë këna plak. Po botë ja. Po botë që muj, vini pak pak, ku me ta bo, o më shkuta me dukejt. Hajne, se ljohë mi bën bërë. Po ditën e mirë, par njës me tonë dhe. Valoj, par njës e po mirë mërë. Mëq, veç kësë met nuk ka qaj ljarë ku me obluhe e me hangën i butë kalamajt. Ka da da, ku në përë. Kërë i ke thonë me armen marë mjëllin? Po edhe një një johë vëlloj s'po mëj se ka gjë kalablak kam. Ka gjë ljarë ka pasi e që vëbre? Po i vëlloj s'po mëj. Jo, më nesh. Një i dita dhjë. Besën e kitë për dy ditë ku me ta kryje. Se ma ke bonit mirë e saharaj u kryje. Me më foj që thash në ashta për dy johë ma bën halal. Se nuk e meritën ty me thonë për dy johë. Po më loj ka la blak, po të taj po më qërtojnë holdë, ku jem mund kërti parem, që ata? Reni, reni. Falmeshëm që ki? Ditën e mirë. Ditën e mirë, falmeshëm. Ditën e mirë. Ditën e mirë. A minë ora, bilonë e mirë. A, mullin zi. E, ti shkon baba me pra. Me mujt, mja krytjeve pehmi, se dhe loj nuk. Me, halo. Uj edhe mirë ka. Gja punë shkresën? Ja me ndoj për gjef. A, moj, moj, mara, ka kësa kresën atë. Edhe ka gjau ku ta hinë amë rëma. Jem dojnë për leje pas e ty, bedhe i porës krisë. Jo, mërë e vesë që jem dojnë për dje. Për ne i leje përse e dhe shashtë të zbonë i baki. Ta udrullë? Jo, ja mujte. A ke bo? A, rëmësh. A, bro, përse da ke këtu me ta. A, dojnë mirë. Se shkaj një ku kalamboj të drejt. I shola me shmyrë që hajnë. Shola pas, se mirë o mojnë. A ke pëtu e. Pruve të zërë. A me një ora shola shka puna morë. Shije. Morë i mirë jeti kemi ndres mirë. O, mirë i këna posta. Ka bova ki që me bojnë shola. Ka bojnë shola kur, bojnë bova ki. A me një ora bilonin. A ke posta jela mirë dhe kem të zërë. A shani zë qashtë. Ditën e mirë e selonë. Brezot vërë. Hajde me ditë mirë.